Mirë, kthehemi sërish në studio, ka patur një sër zhvillimesh për cilat ne nisëm dhe këta hapësirë informative, edicionin qendror të lajmeve, siç ishte ai i lënies së mandatit të një deputetit të Partisë Demokratike në qarkun e Vlorës, një zhvillim ky që do të ketë megjithëse efekte, disa rrath në ujë, mbase mund t'i quajmë kështu, për të folur për këtë dhe çështje të tjera të aktualitetit politik, me ne është bashkuar në studio analisti Skënder Menxhozi. Mirëmbrëma, zoti Menxhozi, mirë se erdhët, kënaqësit ju kem në këtë hapësirë informative. Në fakt, më shumë se sa lënia e mandatit, po rreken të gjithë të analizojnë efektet që do të ketë më pas, sepse PDU-ja të cilës me gjas do t'i kaloj mandati i lënë në qarkun e Vlorës, ka një flirt së fundmi me Partinë Socialiste dhe kjo forcon edhe më tej politikisht në parlament dhe në sferën e gjerë politike të zotit Rama, apo ja? Unë them se edhe pak të ngjarje, analiza që ne mund të bënim rreth situatës sot në PD, duhet ishte rikapituluese në sensin që mbas 8 janarit, ku edhe grupi foltores mori selin zyrtarisht duke hequr ato dyert e blinduara që dim, një vit kalendarik do të ishte, si thuash, bankoprova për bujtësit e ri, po që janë 10 vjetër, sepse gjithë kanë qenë me lulin përpara, me bashkë. Gjatë një viti, unë mendoj që në funksion të atij rikapitullimi, bilanci është i mjerueshëm. Edhe pak të ngjarjen e sotme. Nuk ka nevojë fare që një deputet i Vlorës t'japë natyrisht që shërben, por nuk është fare i nevojshëm në këtë lloj mozaiku kaq të rënduar krize që kalon partia, për të kuptuar se rikthimi i Berishës në Partinë Demokratike nuk ka qenë zgjedhja. Dhe këtë e them jo vetëm në afatin e shkurtër, ku deputet caktuar, nuk duhet harrojmë që ka deputet të tjerë që janë larguar, është po bëhet vazh tashmë me ikjen e Mark Markut, me ikjen e Greta Dumës, janë deputet cilët largohen nga ajo që mund quhet, nuk di se si thuhet shqip, po që të ndjehesh keq. Ka një term në këtë gjuhë latine, malesëri thonë italian, po të ndjehesh keq në parti. Faktikisht është krijuar një ndjesi ku mes këtyre dy grupimeve që luftojnë me përjashtime, me deklaratat ashpra, me presione, me sfidë, ka një grup deputetesh që janë ata si thua që e zona gri, Gjekmarkaj dhe tjerë, cilët nuk e gjejnë veten tek asnjëri prej grupimeve dhe këtë si thua që këta janë detektori, këta janë si thua ajo lampa që tregon, lambushka që tregon se duke u ndezur ka një problem diku. Kjo parti vazhdon të jetë e ndarë, jo në dy, po në tre pjesë siç po themi. Pra, në një grup të madh të Berishës dhe këtu bijem dakord që ai grup jo në grupin parlamentar, e kam për grupimin në funksionin e gjithë strukturës partisë, degëve, etj. Pra, Berisha mund të konfirmoj në këtë vit kalendarik për të kthyer atë bilancit që mundi të ketë një majorancë në PD, por nga ana tjetër, lista e problemeve dhe krizave të vogla dhe të mëdha që ai ka hapur gjatë rrugës e zhbën këtë epërsi relative që ai ka mbi të tjerët. Berisha realisht e ka të vështirë sot. Ne nuk mund ta themi, pra për mendimin tim, e ka të vështirë sot të ngrej flamurin në zyrën e tij dhe të thotë që unë e fitova partinë. Imagjinoni pastaj sa mund të thotë që e fitova Shqipërinë. Siç tha zoti Saliani sot që janë të gjitha kartat në trojez, pra të gjitha modalitetet, po themi kështu, për të unifikuar. Ju e kujtoni që mes Bardhit dhe Palokës ka pasur dikur edhe negociata? Po, që të ketë një afrimitet, një dakordsi, një diçka, një si një paqe, po ta quajmë, në mënyrë që partia të filloj dhe të mendoj për një fushat elektorale pa kandidatura të dopjuara, pa dubluar njëri tjetrin, pa i shkelur këmbët njëri tjetrit. E dini si përfunduan ato. Edhe deklaratat e Salianit janë më shumë formale, janë boshe, sepse realisht në momentin që ai thot, po përpiqemi të gjejmë modalitetet për të fjetur bashkë në këtë çati politike, dalin dhe ikin njerëz dhe dalin pavarur në parlament. Dhe zëvendësohen, siç ju e thoni me drejtë, me prurje të tjera, të cilat janë më shumë më pranë majorancës se sa dhe kësaj, në vend që të kemi një unitet të grupit parlamentar të PD-s, kemi një fryrje indirekte të grupit të majorancës, e cila edhe kështu nuk ka nevojë sepse i ka numrat. Dëgjoni si shpuna e grupit parlamentar. Grupi parlamentar ka qenë gjithmonë, për mendimin tim, pjesa fokale e krizës PD. Dekët e rrethëve janë mandate të ribëshme. Ti mund ta heqësh një kryetar të Shkodrës, të Sarandës, nuk ka rëndësi, të Korçës, dhe të vësh një tjetër. Mund të ndrosh edhe të gjitha forumet drejtuese të Partisë Demokratike sot, mund t'i mbledhësh, ti ndrosh me ose pa drejt, atë e zgjidhin ca gjykata, ca media, mund t'i bësh ndryshimet.
E vetëmja strukturë në gjithë të krizë, e cila ka qenë e paprekshme sepse ka qenë me mandate të pa tjetërsushme, janë mandate nominale. Pra, në qofë se keni ju mandatin, e keni ju dhe jo unë, qofë se kam unë, e kam unë dhe jo ju. Pra, e vetëmja strukturë që numerikisht ishte e vështirë dhe ashtu po del, të prekej nga vala e ndryshimeve që solli kthimi Berishës PD, ishte grupi parlamentar. Dhe sot Berisha nuk ka më probleme me strukturat e partisë, të cilat natyrisht janë dubluar, as janë dubluar, kryetari formal është Basha, po ai s'del fare në rrugë, strukturat e tjera i ka Berisha, të vetme strukturë që ai sprek dot është grupi parlamentar. Dhe këtu duket se qëndron pika gravitacionale e sëmundjes së opozitës sotme. Dhe ju kujtoj se një kryetar partije, një kryetar dege i PD sot, ka shumë pak në dorë, po themi në atë politikë bërjen. Si influencë është krejt minore. Këta deputetët janë gjithë antarë të komisore parlamentare, ka një foltore cila aty në parlament është një mikrofon shumë i madhaj aty, që gjithë televizionet transmitojnë. Ka një podium të ndëruar dhe në media në debatin publik, në debatin politik, në debatin mediatik, darkave, pra, e kanë një status krejt të ndryshëm. Dhe mbi të gjitha kanë një status të pa lëvizshëm. Kanë mandat parlamentar që po nuk dhanë dorëheqjen janë aty. Zotria që iku sot nga Partia Demokratike vazhdon të ketë mandat parlamentar. Dhe ky është një problem për Berishën, sepse humbet një numër. Pra, kriza ishte dhe mbetet aty ku, si të thuash, ishte e parashikueshme që do të mbeste, që është grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Protest kombëtar, thanë sot, nga grupimi i Zotit Berisha, u zhvillua një mbledhje në orët e para të ndjesë para ditës. Merë do të diçka mbrapsht nëse ndodh? Pra do tjetë më herët se të shmendoni se mund tjetë, tha Zotit Berisha. Protestet kombëtare të shpallura nga Zotit Berisha, sinqerisht, tani s'duat të flas, nuk duat të përdor një gjutë caktuar, po bëjnë të qeshësh. Realisht. Ju kujtoj që ai dhe Meta gjatë gjithë muajve të verës dilnin çdo ditë media dhe thonin mirë Rama në një shtator. Pra, po prisnin vetëm që populli i plazhit të kthehej në Tiranë dhe pastaj do të bëjnë namë apo. E kujtoj. Erdhi shtatori dhe vetëm nëntor mundën të organizojnë një protestë. Ju kujtoj që në 6 dhjetor thirrën gjithë popullin opozitar dhe po të mos ishte ai grushti fatkeq dhe i dënushëm i ati personit kunder Berishës, realisht ju do të, ne si media, do të analizonin faktin që opozita dit u fut në kuadratin që mbulon ura e madhe e lanës. Praktikisht ka qishë. Do të thot, protestat që premton doktori janë më shumë goditje verbale me efekt, janë për të mbajtur sa të mundet gjallë ndjenjen e opozitarizmit tek për krasit e vetë, të cilët në këtë moment janë gjykoj më të pak se sa do të duhet të ishin dhe janë më të demoralizuar sepse po shohin që agresivitetit verbal të Berishës në për podiume dhe në media nuk i përgjigjet një realitet i caktuar që ata do të donin të ishte në teren. Janë dy botë krejt ndryshme. Ai duket si kur thot diçka krejt tjetër nga ajo që ndodhë sot në rrugë të Shqipërisë në qytetë e saj. Për të shkuar tek një temë tjetër, e cila sot ka prodhuar një zhvillim mjaft të rëndësishëm, ministrin tonë të jashtëm, ambasadorit britanik, është dorëzuar një notë verbale, dhe duket sikur të paktën javët e fundit kanali La Manche-t ndan Britaninë me Shqipërinë, jo Francën me Britaninë. Ka një çështje të nxeht her pas here, po që po përdoret edhe politikisht, më sa duket, për Britani po përdoren terma diskriminues dhe të fortë ndaj shqiptarëve që kanë mundur të çajnë kufirin dhe të shkojnë atje. Si shihet e gjithë kjo? Pra në zhvillimin e gjithë kësaj historie, çfarë do të marrin? Ju kujtoj fillimisht se konflikti është me një vend jonëtar të BE-s. Pra, të paktën në procesin e integrimit nuk na, le të themi, bllokojnë dot. Nuk na cënojnë. Pra, se nuk janë brenda formulës. Së dyti, duhet ta vëmë në kontekst frymën ksenofobe dhe deri raciste të qeverisë aktuale britanike, e cila për paradoks të gjithë zëdhënësit e kësaj linje i ka jo britanik në pikpamje të origjinës etnike, dhe që dëshmon një kriz të thellë të konservatorëve britanik, që ata vetë pranojnë, duke nisur nga trajtimi i çështjeve të emigracionit për cilat vetë konservatorët thonë se ka dështuar tashmë si platformë,
ose më mirë themi e luftës kundër migracionit paligjshëm, dhe fajin për këtë që të mos e vënë tek ministrat e tyre, tek ajo shumicë që qeverisë vendin sot, e vënë tek të huajt, e kanë vënë tek rumunët, e kanë vënë tek polakët, e kanë vënë këtë gjithë ato popuj të ri që erdhen, ju kujtoj, vite më parë në tryezën evropiane dhe për shkak të statusit dhe të lëvizjes së lirë, mundën që brenda Unionit të alokohen aty ku e shihnin të arsyeshme. Është një qasje krejtësisht e gabuar, irracionale, që tregon se ne na kanë zgjedhur për momentin si kokë turku, por duhet themi se nga ana tjetër nuk është se s'ka një problem të ikjes shqiptarëve drejt Britanisë. Ky është një fenomen. Ka dhe një marrëveshje midis dy qeverive, apo jo? Jo shumë ditë larg nga sot, pra përpara fundit të vitit që lan pas, ku bë publike edhe nga vetë kryeministri britanik. Shumë marrëveshje. Pra, përse tani hedh fjalë të tilla në një diskurs politik, apo politika lejon gjithçka? Është një ministre e cila dha dorëheqjen në qeverinë paraardhëse, ju kujtoj, dhe dy javë më vonë Rishi Sunak e rimori ministrin e brendshëm, sepse realisht ministra e brendshme aktuale është, si thua, gjeneratori dhe deputet të caktuar të majorancës konservatore për arsye që lidhen me elektoratin e tyre konservator në terren, këto janë loret si vjetra sa bota. Është një situatë e tillë pra që brenda grupit konservator duhet gjetur një kokë turku, duhet gjetur e keqja dhe në mënyrë që të mos shigjetojnë vetveten siç kanë bërë në të kaluar. Kanë gjetur shqiptarët për momentin, por e thash fillim që dhe ju me drejtë e përmendët, që kur kemi akorde dhe marrëveshje me një palë tretë, me një shtet, ti duhet t'i mbash në mënyrë serioze të paktën atij akordi. Nuk duhet të vësh etiketime ad hoc, etiketime në grup, shqiptarët, polakët, rumunët. Ky është një etiketim racist në vetvete. Ata që kalojnë La Manshin edhe në qofshin në majorancë shqiptare, unë nuk mendoj se një vend evropian me një traditë demokratike si ai i Britanisë së Madhe, i cili në thelb është një vend shumë etnik tashmë. Ju e dini besoj që Britania e Madhe është sot streh vend banimi e shumë popujve sepse e ka konceptuar vetveten të jetë një perandori e cila i mirëpret popujt e tretë, pakistanezët, po, indianët, e thot historia e saj. Dhe gjithë tjerët, patjetër. Dhe në qoftë se ajo kultivon traditën e famshme të Commonwealth-it, pra me vendet ish të kurorës, po që mbeten atë suazën e influencës britanike, atëre nuk ka se si shpjegohet që kësaj qasje historike që çon drejt hapjes dhe drejt mikpritjes, ti korespondoj një politik momenti e verbër dhe krejt irracionale e qeverisë Rishi Sunak ndaj shqiptarëve, e cila është një mod shumë e pakëndshme që jam i bindur se do të kaloj shumë shpejt si të tjerat. Po në kuadër të ligjërimit të gjithë kësaj situate, sepse jo shumë muaj më larg u tha se në Britani janë 2 milion vende të punës të lira. Pra, shqiptarët mund të përfitojnë si punëtor të rregullt, apo jo? Mund ta përdorim në këtë kontekst ne? Në çë sens mund ta përdorim? Do të thotë qeveria shqiptare, pra për ta formalizuar nëpërmjet marrëveshjes që kanë shkruar me Britaninë. Kjo është dëgjoj. Ka edhe diçka të keqe aty sepse në fund fundit do të jenë shqiptar, sado që do të punojnë në mënyrë të rregullt atje. Patjetër, vetëm se ju kujtoj që nëse trokitet në këtë derë, ajo derë shumë komplekse, ajo është një trajtore shumë komplekse për të ndjekur. Mendoj sepse që ti futesh rrugës e migracionit të ligjshëm dhe me letra, po themi, edhe në Britaninë e Madhe, në këto kushte do të ishte, ata kanë ndërtuar një gogol prej letre që është imazhi i shqiptarit. Nuk besoj se ka vend në këto kushte që ti si shtet të mundohesh dhe të aplikosh një politik të tillë afrimi në drejtim të zyrtarizimit e migracionit etj. Ata duhet të ndërpresin dhe unë mendoj që shteti shqiptar më në fund ka bërë gjën e drejtë duke e thirrur ambasadorin. Ata duhet të ndërpresin gjuhën raciste kundër nesh. Mlefin dhe urrëtin. Imagjinoni në kontekste të caktuara, në qytete, në fshatra ku jetojnë shqiptarë sot e gjithë ditën. Dëgjojnë një seancë parlamenti që ne etiketohemi në atë mënyrë, sa e sa raste mund të ketë konfliktesh deri dhe fizike mes persona ose vënje në rrezik të jetëve tyre për shkak të
ndezjes që politika i bën opinionit publik. Kjo është një, domethënë, kjo është një histori kaq e lashtë dhe kaq fatkeqe sa që ne e dim fare mirë që i shkon asaj shprehjes famshme gjuha koska nuk ka po koska thyen. Realisht politika britanike po tregohet totalisht e papërgjegjshme me shqiptarët duke etiketuar ata në grup si të papërshtatshëm për të afruar Britaninë e Madhe. Zotë Minxhozi, ju falenderoj që ishit sot në studio. Ne ndërkohë do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak kthehemi me të tjera zhvillime.